që këto janë veç disa prej kongve të Leonorës ndërvite, sepse ishtë dash një arsht emisionit me ja kushtu këture kongve, por ishin vetëm disa prej videoklipeve të realizuara nga Misafire Une Parqe, paralem bu bada më heret, i tha mirë se erdhe dhe falim dirit shumë që je pjesë e Niste një gratë sonte. Mirë se ju gjeta, falim dirit juve për ftesën, për mosh një knatësie veçanë që të ndojmë zbashku eksperiencat ndryshme, të bojmë një intervist kanëshme për gjitha ta që nga shikojnë atyresht. Po e nisi këtë intervist me komplimentin publike, shta të ashtë dhe ma herët, shumë bukur flokët, që shto. Falim diri. Edhe, po më vjen mirë që i ke ndryshu edhe prima potrin, potrin fresh të qysh. Po, nështë ashtë edhe nevojshme ndojherë me buna i ndryshem kështu, nëse jo për vetën, për adhuruesit, një farë refresh i po them. Kështu që vendosa. E po atë e fështirë që me ndama? Jo, jo, bide une si zakonisht shkoj të kaci gjithmonë dhe aj hezitoj kemi mi prejtë, asho prej edhe pak, po nuk mi prejtë, do ashta pak ma shkurt. Ja, super që shto që kim dhe mirë që i ke ndryshu. I pam disa prej kongve, disa prej videoklipeve, prej asaj me flok naturali, me ngjyron tonde dhe me duke tjera, po jo kështu shumë ndryshime drastike më të kalzu drejten qoftë në nëftyrë. Një gjo e dim që Leonora nuk ka ndërhyrje kirurgjike, këto avërtetën shumë mire dhe një historie e thjeshtë si kjo. Po mirë që egzistuan këto videot ma herët e të pak të njerës të mujnë me vrejt. Falim diri Zotit nuk e kom njit nevojshme me bodi qka. Nështëta e kom përmend disa herë se njerës shpesh më thojnë që shmash më formë ose diqka tjetër, po nuk ka diskutim që mirë mbajtja ka rëndësi shumë të madhe, po genetika është ajo kryesorja, sidomos të unë besoj që po. Vetëm të veshtë po. Por edhe për kunder këtyre që munden me i po videoklipe të tyre fakteve, po them, prap ka si shkrimet që ndë njerë e ishe në për talës e në për gazeta, se mos Leonora ndryshoj këtë herë këta, po më duke qëtë shumë për kanë qef me të pa me një operatë. Me ndryshu, po, për di du të bashduna me po, me i po fotografit edhe me po akom nevoj për na i farë ndryshimi, qka për më pengon e qka ju. E po ashtë do shkrime ishi në gjatë periudes kur e lansova klipin, shkryshin që Leonora e ka operu munën. Po i valaj, për gjithë shka me më shkun me më për hunë, sëm pas ka shku me ndja kur, atë njëre. Po nëse ju pëlqen tjerve hunë andryshe, duna me shqyrtua tërë këtë rast. Jo, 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 unë e s'kisha thonë hesë, nëse ti një është rahat, edhe kure shetë që s'ki nevojë, dhe kitë na e vrejmë, që ishë nuk ka. Unë fakti kishtë i kom frigu gjithmonë ndryshimeve drastike. Kjo nështë au po edhe me atë storjen që keni pregadit ju. Jo mundu me qenë mbrenda kornizave të mija pa eksperimentu shumë, qoftë nështë adhe me ngjyrën e flokëve, jo në frigu me pasë ndryshime kështu drastike shumë të mdhaja. O është të nevojshme ndo njëherë, po që unë kom pasë shumë frikë. Ndështë adhe frika është ajo që mu më bënë mos me gudu me ndryshu, qoftë edhe të ndërhyret estetike, piles ato, unë nuk jam që njerëzit mos me i bo, ata që kam nuk njën sigurit e vetja tyre, që nuk janë rehat me në i pjesë trupit tyre, dhe ajo ndikon psikologikisht ma djetë e këta. Po jo të njerëzit që kanë format të mira, ose kanë jënë të bukur natural, atëre nuk e shofë kështu, ma shumë po më duke në matë shëmtun me gjitha to. Kur ma përmende këtë që s'kipas gudzim me reziku shumë, thasht, mos ta kësha pas edhe unë e këtë kutim, është ta ishku në shumë a mirë, po, buhet mirë edhe të unë. Shumë bukur, po, duke shumë, nuk e di, te, në gjyra, floku është flok, floku... Floku është flok, hajtë e rritë. Nuk është në rëzik i marë. Për posture shkrimeve, në kove të fundit, po më në këto dit e fundit, prej lansimit kongës, Leonora për shkëlqen, Leonora diamant, Leonora kështu, ashtu, shumë kënga i mirë, edhe shumë klip i nevojshëm edhe i bukur. Qështë jënë komentet dheri tash që i ke marë prej njerëzve? Shumë të mira, sincerisht shumë të mira. Une, kure kom bo kënga, një mundu me bu një klip thjesht, me qenë ma praktik me realizu, faktikisht me bu me një ambient, me qenë ma pak i kushtu shumë, mos me kushtu shumë, pas e dim që edhe kjo është një farë shpenzimi, po që kështu si finalizim ka dojnë shumë i kantë shumë, pavarësisht që është gjirun në ambientin e njëjtë, po veshët kanë qenë ato që e kanë bo punën e vetë. Kjo ka qenë ideja, me qenë sa ma i thjeshtë, mos me exageru nështë ashtë shumë, mos me eksploru vendet ndryshme,
Po që komentet kanë qenë, po them për mu, fascinuse dhe shumë, shumë të mira. I ke prit? Që, paj, gjithmonë pret njeri ose ti po realizon e kini produktuanin edhe pret që njerëzit me i dasht, me i pëlqy ato që ti ke, bo. Po jo gjithmonë dhe lajo prognoza, po them që ti e ke para poa, po që mirë është, është shumë mirë. Mirë është, deri tash po jetë shumë mirë edhe po dëgjohet edhe te kjo pjesa e rrjeteve sociale po shoh që po shkon mirë, po shpërndohet edhe po klikohet. Je prej aty në këngëtareve që e përcjell ose e sheh klikimin si si bazë ose si fakt se sa është të jetë mirë kënga? Jo, me thonë drejten, jo asnjëherë, nuk e kom pas këtë problem, me thonë, këtë këngë e kom pa, këto dy ditë e fundit më ka interesu me ditë se qysh po funksionon, pasi është bo një farë trendi në shëqërin tonë që nëse ke shumë klikime atër kënga është in, kënga është aktuale, po dëgjohet është hit e shumë e shumë tjera, dhe nuk është kjo, nuk është kjo ai fakti primar. Nuk do me thonë, numri i klikimeve e ka atë efektin e vetë, po jo gjithë shka, pas i dim që ka shumë këngë në treg, cilat nuk i dim se as të kujtë janë, as kush i këndon dhe kanë miliona klikime. Nuk transmeton, as ku nuk i dëgjojmë kërkon, kështu që kjo është ma shumë, po them, një farë ajo trendi i klikimeve të vjedhura, të blera, apo ku dione. Okay. Që që e rëndësishme është me që me qenë klikimet reale dhe më ndihë ndihësh edhe më mirë me vetën kërë dinë që si ke me rëndësi është se njerëzit me pëlqy ato që ti e bënë. Nuk është me rëndësi sa herë klikohet, që është klikohet, rëndësishme është që ata me e pëlqy produktin. Kjo ka shumë rëndësi. A punove të mërë këshumë ko kjo kongë edhe a ke qenë të jetën ko të punu edhe në diçka tjetër, që është ka shku kjo fillim i verës? Në faktikisht jem të punu që një kohë shumë gjatë për albumin tim, i cili shpresoj që të dalë në shtator të këti viti, ashtu edhe kemi planifiku. Të njëjtën kohë kam realizu edhe një video tjetër, e cila është gati, sot e kam marrë montazhin e finalizune, edhe cila do të promovohet besoj nga shtatori. Më ndej, kom edhe kong të tjera në plan të realizoj, pasi do t'jenë edhe pjesë albumit, po ashtu edhe projekteve të video dhe të reja. Këto kanë qenë, kjo kong nuk më ka marrë shumë ko, kam shku në studio, e kam dëgju, më ka pëlqyrë shumë, edhe kom vendosë me realizu si klip. Edhe pse kom pasë edhe shumë kong të tjera, cilat jo në tjerë zakon të përnë shumë shumë të mira si kong, po edhe atyre do t'ju vira dha, se nuk do të mbes vetë me një video. Se pas ka njetë në unojlë, për më duke, të soj lancove këto, me njerë përthu që e ki gati vidon tjetër, po qka po të shtyn me punu kaqë shumë edhe kaqë shpesh një të në ku? Paj, unë e du punën që e bëj, e du muzikën shumë, edhe është një ndjenje veçantë kur ti je në skenë, kur je ofrë publikut, kur ti ofronë diçka për ta, është jashtë zakonshme, nuk krahasohet me kurgjë tjetër. Edhe nështë edhe mas një pauze, po e them se ka qësë është pauze madhe, po mas një pauze cilën e kisha të nevojshme, që të reflektoj edhe të shofë se qka po du, cila është ma e mira për mu dhe për publikun tim, dhe natyrisht që mos të ndalëm, ti je më shumë aktive se sa herave të tjera. Kjo puna albumet po më bëm për shtypje shumë, ndër pak të këngëtarë që fokusohen edhe që e shohen të rëndësishëm albumin, që unë dështë asim këngëtarë eqë, për mendoj që është shumë rëndësishme për një këngëtarë me pas një album të ti personal, po kove të fundit o ljonë si anë është kështot prej obligimeve të artistëve tjerë, po jo për ty, po është, si është e albumin? Si pjesë të këngëtarë. Paj, është dhe mos dëshmëri për një artist me pas një album. Si kur me pas një album fotografive, familjare, cile në shfleton vit pas viti edhe e she ato ndryshime, qështu është edhe puna një albumi muzikor. Une e kom një të nevojshme me pas një album edhe që adhuruzit e mi t'i kënë të kompletuar a këngët e mi ajo të dalin vetëm si single, po të dalin në një CD dhe ato vetëm, jo vetëm në një CD se kam planifiku t'i kemë dy njëtë në kohë që t'kemë edhe kongë cilat kanë dojë si singla më heret, po që nuk janë, s'do t'i përfshin atë album, do t'jene një album të dytë.
Një ditë më thiri një gazetare dhe ma buni një pytje e cila më lash shumë për shtypje. Më tha, pse ke vendos me bua album, tha, kur gjithë e dim që s'ka përfitime materiale, kërkur s'po bën. Edhe unë pak e meta, kështu, ko gjaj e befasune, edhe ja ktheva që nuk bëhet një album për shkak përfitimeve materiale, bëhet për shkak të karierës tone, për shkak të atyre adhuruesve që presin diçka nga ti. Është e vërtet që ka një album sot, ka shpenzime shumë më të mëdha, ndërsa përfitimet janë jo minimale, po absolute, s'ka fare. Kështu që është vetëm ajo, është dëshira që ti jesh sa më afër njerëzve dhe t'ju ofrosh diçka nga vetja, t'ju japësh diçka. Kjo dëshira pikërisht ka qenë ajo që e ka mbajt Leonorën tash e sa vite dhe vazhdon me mbajt si ma fresh se kur, të tash me që të vizur, që shqy shpo të duhet dhe. Të këshyri se ko pa mirë vitën, drejt me thonë se drejt ko marrë në emision. Une po që edhe kështu edhe ka një herë në televizion, kështu që perfekt. Që kjo dëshira jote për muzikën, po më duket ta ka jo apë këtë balancin, që me mbajt stilin tënë, qoftë muzikë, qoftë stilin e dukjes tënde, qoftë të veshja. Shumë interesant të kjo puna e veshës, ka shumë këngëtare që ndoshta para disa viteve kanë qenë ndoshta me stilin e tëne, e tash me kalimin e viteve, ndoshta kanë eskalu pak, s'po thëmë në atë kuptimin e keq, po thjesht kanë dalë prej vetës për me qenë ma të kapshme për publikun, po nuk e dija është kjo mënyra e duhun me dasht publiku, vetëm për me ndru stilin e veshës, me u bu krejt njejt, me të stohen asë të shkullë, si të eshë, si të skodit. Po, një këngëtuar është rëndësishme me kriju personalitetin e vetë, kështu që ajo është primarja, dhe njerëzit me dasht për atë që farë është ajë, për atë që farë ofrën ajë, e jo mos me ndinë sigurijaj, nëse nuk ndinë sigurijaj, atër fillon me eksperimentu, po flasë për këngëtarët, ose këngëtarët kështu. Jo më përgjithsi se ka këngëtare që nuk e bojnë ato, po një pjesë e këngëtareve. Unë e kuptoj që është e nevojshme që vizualisht një video të duket bukur, sidomos për femrat është shumë e rëndësishme që të dalin më atraktive, që tjetë një video më e këndshme për syrin, po jo në atë masë sa të ekspozojnë gjithçka që ka kanë. Gjithçka. Gjithçka me masë, gjithçka me elegancë, ashtu që shikohie një femë. Kjo atraktivja po shëndrohet, po del në vulgare ka njerë, përsa to edhe dishta me pos një opinion të ndin. Për ndryshe, dim që këto viteve të fundit ka shumë emra tri që jo në fut në këtë skenën e madhe, që kena mendu që është e vogël, po ishtë shumë e madhe e muzikës. Ka shumë këngëtare, këngëtar, grupe, repera dhe gjithë shka që po prodhojmë vazhdimisht, dikush po arrinë me pas ndoshta një masë të publikut, dikush po tentonë edhe më shumë. A ka ndë një favorit Leonora prej emrave të ri, ndoshta që po ishe, i dëgjën, të bjenë vazhdi qka? Përbis, ndoshta për momentin se pëm kujtohet, se edhe shumë keshë nëse themë, s'po më kujtohet kështu, se ka shumë këngëtar të ri të viteve të fundit në skenat, shumë ka dhe ka shumë të mirë, sa nëse do ta kisha vequ një anin, kisha thonë mirë, po edhe kjo tjetëri më pëlqenë. Kështu që nuk kam në i farë, kështu, një farë pike mundal me thonë është vetëm kjo edhe jo tjerë, pasi ka pas prurje të reja, shumë ka pas prodhime të reja, po ka pas kualitative dhe ka pas këngëtar shumë kualitativ. Kjo ka shumë rëndësi për dalim prej viteve tjera, kur ka pas vetëm prodhim këngësh, po nuk ka pas këngëtar të mirë, artisat mirë në skenë. Dërsa këto vitet e fundit ka ndryshu, ka gjatë shumë ka ndryshu. Qka të mungon prej para 10 viteve në rolin e këngëtarës? Mungojnë koncertet e mirëfillt, apo flasë, ka shumë pak koncerte familjare, koncertet ku njerëzit ullën të shofin me dashuri, njerëzit të admirojnë për këngën cilën e këndon Duart Rokasin nga vendi, jo në kam, ajo mungon shumë, ajo ko mungon shumë. Nuk është se këto mramjet në për diskoteka jënë në nivellit tullt, po nuk sikur se kjat, ndoshta pëse unë e kom përjetu me këndu ofër masave shumë të mdhaja të njerëtve, është ndryshe, sincerisht është shumë ndryshe, ajo mungon shumë. Duket tashë sa ko nuk je pjese e këtyre mbramjeve,
apo me me roste varësisht se jo, ku ndihesh. Jo, nuk kam bën një pauzë, nuk kam qenë një kohë, është e vërtet, po që është një farë domosdoshmërie se ti nuk ke ku tjetër kënd me qenë afër publikut tan, nuk ke ambiente tjera. Nuk ndoshta edhe për shkak mungesës publikut, organizatorët edhe rrezikojnë me marr iniciativa me bë koncerte, po flas se duhet një organizator i mirë me marr iniciative me bëni koncert tamam si duhet. E kanë gjetë formën më të mirë me hap një diskotekë dhe me i ftu gjithë artistat aty. Kjo është, unë po mendoj që është një farë varfrie të na, nuk merë kërkush një iniciativë me bo një koncert. E që unë mendoj që edhe njerëz kanë shumë nevojë. Ka nevojë sidomos fëmia, se fëmit nuk futen diskoteka. Po. Kështu që, po mendoj që në këtë aspekt jemi pak keq. Okay. Atë të themi pak në fëmirin e Leonorës. Edhe, më duket e keni mbes që e donë shumë. Morea, dhe Morea është në Shqipëri në këto momente. A është duke na po, Morea? Edhe po nashe, edhe ajo, shpesh i thëm je se une, i ki sytë se une, i ki unën si temen, i ki faqet si të mjatë krejt. Edhe knaqet, adhe, kështu knaqet, shumë knaqet. Donë me i pas sytë e kaltërët si vlau tim, e nuk i ka, edhe i thonë, po tjeta që ka po duen, që i kisit si të mitë, s'ka problem. Edhe përshëndes shumë, edhe edu shumë. Ne përshëndesim shumë, Morean. Kjo, për posë pamjes fizike që po thu që në gjoni pak, ako diçka që ka marë si veti, Morea, prej teja? Punën e muzikës, në shta? Sa ka qenë ma vogël ka këndu, ma shumë ta shpesho që nuk po këndonë shumë, edhe pse... Ajo është, kur e merë telefonin të une, nuk ka qef me ndëgju Shqip, ka qef veç anglisht me ndëgju, dhe une s'pon vjen shumë mirë, drejt me të thonë. Ka në Shqip që jënë shumë mira dhe mundësh me ndëgju. Po mendoj, ka, tek e fundit edhe kangë për fëmi mundësh me ndëgju, po se e ka një farë dëshire me ndëgju anglisht. I pëlqen anglishtja, ka fillu shumë e vogël me pasat pasionin për gjuën angleze, nështë është një farë trendi, në shoqërin tonë. Po them, kështu është super inteligente, e jashtë zakonshme, është një zonë se shumë e mirë, po që ka të rashigu prej me e nështë atë lasdrim lakun, kështu se shpesh më thëtë mami, kur ke qenë e vogël, ke qenë kështu shumë energjike. Ska mujtë kërkush me të nalë. Këto raportet e vlau tëndë edhe motra nuk e di sa i ke? Një motër edhe vlau. Një motër edhe vlau. Ka ndryshu me kajdimin e viteve, po flasë që shprej kohës kur kene qenë shumë të vogël, e deri tash, cilit kam betë kështu halo ma ofër që mundesh me diskutu në tështaj gjithë gjohë me ta? Paj, për me diskutu gjithë gjohë, diskutoj me mamin, mamin e kom kështu shumë ofër, me motrën e me vlajnë, jo, me motrën është ta ma shumë, se qikat me zvete, pak ma ndryshe. Ndërsa me vlajnë edhe ashtu, ajo është natyrë, ma e rezervune, është me të e kom pak ma problem, duhet me folë pak ma zyrtarit. Ma qëtë, ma serios një shka. O që raportet nuk ka ndryshu, jo, për të njëjtat se cili në profesionin e vetë dhe unë shpesh e pysë vlajnë, a i ka shijet jashtë zakonshme për muzikën, edhe shpesh e pysë në jarë, i thëm, apo të pëlqen kjo, apo të pëlqen kjo kongë, edhe gjithmonë a i gjendi që ka nëjë kritikë ose nëjë vrejtje. Kësa heri kër i alëshova këtë kongën si për qudim, tha, po më pëlqen. Edhe të thonë, po më pëlqen, po të qëtë shumë ma qëtë. Kur po e përmend mamin, e di që është person shumë i ofërt për ty, edhe përpës normal që i raporti i fëmijut edhe i nanës që është i ofërt, mirë po edhe ka ana e muzikës e di që i ki pas gjithmonë ofër vetës, të ka përcjell kudo që keni shku, edhe ka qenë shumë përkrase e punës tënde. A është ljot prej kësaj pune ose prej Leonorës për muzikë? E ka ljon, pak më ka ljon mas dorës, më ka ljon këgja shumë mas dorës, edhe shpesher ku ma bën kur të menagjojsh a unë ma mirë ke pas punë. Po, ka qenë shumë e lasshme, sinqerisht, gjitha ato koncerte, gjitha ato turnea, gjata, udhëtimet, një pas një, ka qenë shumë e lasshme. Edhe këto vitet e fundit, kur këm shku pa mamin, e kom një mungesën e saj ashtë zakonisht shumë. Edhe shpesh i thë mamit, është fajut, pëse nuk po shkaj shpesh në përmrami, se s'po muna pa ty, se jo mësu, edhe ashtu. Gjithmonë sarë kom dojali në koncert, kur i kom pas ato për para, gjithmonë e kom pëjtë që shë jama jo mira, ka nëj vrejtje, nëj diqka, dhe sim ka thonë, okej, atëre... Shlirosh, po, e kom po, ka qenë gjithë shka në regull. Por, ja që, erdë momenti kur edhe ajo, dhe është me të lumë pak
Pak vetëm atë qysh erdhe deri tek. Jo, erdhi mbesa njët, angazhimet masaj, mandej un pak, jo që u shkëputa, po fillova pak mira lukë, të mrami, rinure, mos me qenë ashtu shumë intenzive, si që kanë qenë maherët. Edhe, kjo është ajo, është një farë nevoje për pushim. Tek e fundit, mami shpesh më thëjke, po nështë ta mami rritë ishim shku bashkë, kishim pushu, dikon se është e lodhshme shumë, se une përveç se u lodhshme për vete shumë, ma shumë e kisha gajlen e mamit. Në kohën kur kemi majtë koncerte shumë gjata, kështu po them, e lashim vllaun edhe motrën në shtëpi. So her ka qajt mami se po i lëm vetëm ata në shtëpi, ka qenë ndjenjë shumë e keqe. A din, sa unë shpesh jam një keq, pse unë ja u kam marrë mamin aty në. A din, s'po di, po që të shikom edhe një mosh tjetër edhe sigurisht di shumë a shumë u kujdes për vetën. Po, një mosh për 20, 21. 22, ka. 22, falë, që të përzime dhe që kemë vetë 21. Linke, na postoj visuari një fotografi në Instagram, për ndryshe në rrjetet sociale, a je hiç aktive? Jam veç në Instagram. Veç në Instagram. Sa munduash kështu me kone rezervume, a hiç, a veç muzik, a pak edhe jetë private? Paj kryesisht muzikë, pak familje, shoqëri. Nuk e di, me të thonë të drejtë, nuk jam edhe shumë aktive, edhe pse e kam Instagramin, shpeshherë mundona në Insta direkt me ju këthy njerëzve ato që ka më shkruj, nuk muna nështë atë gjithë dhe se shkruj shumë, po që është i vetëmi rjetë social në cilin jo më fokusu, ndoshta për faktin se Facebooku ka pas, gjithmonë ka pas njerëz cilët e kanë përdor emrin tim edhe kanë shkrujt në emrin tim. Edhe unë jam tërheqë prej Facebookut, unë e kam një Facebook privat me njerëzit të familjes edhe me qëtë mi që më njohin, po jo një fanpage ku njerëzit mund të orientohen edhe të marrë një informacione për gjithë zhvillimet, po mendoj të gjithë aktualitetet e mi, a kështu që jam fokusu të Instagrami, po mendoj me qenë këto, nështëta këto ditët që vinë, ose edhe koha tjetër, që t'je ma aktive, se jam shumë pak, dhe me thënë shumë pak postoj fotografi, po që e kam poa që sohar që postoj fotografia jo funksionon. Dhe shprestoj që shumë shpejt ta kam një fanpage timin, cilin do t'a menagjoj unë, dhe atëre t'i informoj të tjertë që jam one, nuk është dikur sjetër që shkru në anën tim. Dhe sa që kështë qenë shumë mirë, se sigurisht ka shumë njerë se duaj me ditë. Une, natyrisht që i kësha falenderu të gjitha ta që majnë në një fanpage me emrin Leonora Jakupin në Facebook dhe që... Nuk e keqë përdore. Jo, nuk e keqë përdore, jenë sama të sakte dhe nuk jo apin informacione ose dezinformata në një diçka që nuk ekziston. Po jo me folë në emrin tim, mundën me shkru si njerës, si fans atë mi, po jo me shkru që sot unë jam këtu po pi kafe me këte ose diçka tjetër. Po shpresoj që edhe kjo problem do zgjidhet shumë shpejt. Rreti i shoqnisë Leonorës, a është jashtë muzikës komplet, apo ka edhe me që të kyqur me muzikë me cilët takohesh edhe ndodh me u taku pa folë heqë për muzikë? Pak e fështirë, po? Ka edhe të atyre që nuk janë të profilit tim fare, po ka edhe të muzikës natyresh pasi na lidhë puna ose biznesës, si që po thojnë të gjithë. Edhe, që po mati që ka mesajë të asho se nuk feti. Po bre, unë në të po e shëtë të shkrujt. Po më shkrujt, është tira e pa që majtë telefonin në emision, po nuk ka dike. Si të shka problem. Se po të shohet dhe ti. Që kështë të thomë gjithë? Për kolegë të cilat bjerë me u taku me ta. Po, kam kolegë, takona me to, flasë, diskutojmë, debatojmë, qëka është ma mirë, qëka është ma keqë, qëka është ne i bashkëpunim të mundëshëm. Po që unë edhe ashtu e din krejtë dhe ata miqët e mi, qofshin ata të muzikës, qofshin një e din që e unë shumicën e kohës, ja kushtoj familjes edhe në herë e kur jem të pi kafe edhe më thirë mami në telefon, thonë quse, du të me shku dikon të. Quse po e thirë me shku dikon. Ka shumë pytje që ka në arë, cilat pa tjetër me siguri keme pas mundësime i pa ma vonë, po pysin, Jara po thëtë, në fakt Albani, pri cilës kofsh apo insekt ki frikë mas shumë të? Palaj, prej gjarëpret, prej minit. A të ka ndonë në njëherë me u ataku, me pas një takim të zetëshëm me këto? Jo, me minin po, me gjarë prej njoj shala kur as njëherë. Qëfa reagimi ki pas për minit? Sigurisht, të batëshëm, a? E, ju më konë me mamin edhe i kom gjujtë në qafë. Tu i këtë qysh.
Mos kishe qenë këngëtare, cilin profesion e kishe zgjedhë? Kom thonë gjithmonë, i kisha zgjedhë sigurisht profesionet e prindve të mi. Babin e kom pasi inxhinier gjeodezis, edhe sigurisht kisha qenë noj arkitekte, ose se kom prirje kogja shumë në atë drejtim, ose kisha zgjedhë mjekësin si puna mamit. Mjekësin, okej. A din me maru fli? Po, di me maru fli. Ka puna e gatimet në shpe, atë bjende një are me gatu diska jo. Valla, drejt me thonë, jo, shumë. Shumë rralë. Shumë rralë, e nështëta diska për zërë. Po, po shumë rralë, se mami gatun te për mirë, edhe është kështu këgja vezvese në kuzhinë, s'ka qef shumë ju përzia, edhe nëse gatu i diska gjithmonë duhet me thonë gjithë e një shami, i bënë e këto, a mëse bërë këto, adin kështu që... E nga krejt, ma mirë, e gjithë si ashtë e temë për ju, se që mami së përmblenë. Cili është kujtimi ma i bukur gjatë të një stonde? Ah, kom shumë kujtime. Nështë ta, është do është më haret me më tregu për këto pjytje me mëndu. Që me mëndu pak. Kom shumë kujtime prej femiris. Nështë ta koha kur shkojshat e dajt, kur e kom do është muziken gjithmonë, që është e vogël. E kom pëlqy shumë Sabri Fejzullahun edhe shpesh herë e kom përmene për intervista. Ka qenë një doktor, ka qenë tash po e them kështu, është baba e jem si kreshës, është anesteziologa i ka punu në njëjtin spital ku ka punu dhe mami jem edhe unë gjithmonë kom menu që është Sabri Fejzullahu. Edhe sa është kështë në spital të mami jem, të ke po unë jem Sabri Fejzullahu. Edhe aqë shumë u gëzojshë akure po është, atë shumë, por jem e Sabri Fejzullahu. Se ka qenë që ashtu me flok, me mësteqe, i njajshëm pëthujse me te, po dhe fmiu nuk din me buat atë diferencën, në dalimin. E më kujtot, ku shkojshat e dajt, edhe unë s'kom pas si fmi, nuk kom pas me farë oreksi për ushimi, nuk kom hangër shumë, kom qenë azelie, edhe daja më hypke me një karike dhe theke, hajde tash ki me këndu një kangë, po para se me këndu kangën, duhet me të adho një ve, me pi një ve, qëllime ishë veç qysh me mana i vitaminu, me hangër diqka, jo puna kangës. Krejt kujtimet i lidhi me muzikën, qofë nëse kom marë një gotë e kom bo mikrofon, nëse kom bo diqka në gjajshme, kom improvizu, edin... E kom pas një femëri shumë që mirë. Gjithmonë e pas kanë ditë familja që për show dhe për muzikë me caktu Leonore. Po, e kom pas një femëri shumë që mirë, kom qenë vajza e parë në familje, a i fëmija kështu ma i ledha tuni, sidomas prej babit kom qenë kështu ajo lasdrajka babit, që shumë ka thona i gjithë, mi ka plëcu krejt dëshira, veç nëse diqka ka qenë e pa mundun, se krejt që a kom pa, dikun a i ka bot pa munduren me realizu. Mandej edhe kur kom fillu me këndu, më ka përkra në mënyrë të jashtë zakonshme. Edhe mami, natyresht, po a i ka qenë, po them kështu, në fillimet e parat, mijat karierës, ka qenë ajo shtylla kryesore, më ka motivu gjithmonë. A ka një këshill ose ndonjë fjalë që ende e kujton që ta ka thonë shumë herët rreth muzikës, ose ndonjë fjalë që ende të mbetet kështu të mendje? Po më kujtohet, ajo që mbjen gjithmonë ndërmend, është momenti kur unë kam shku me vizitu babin tim në kufi, a i kishtë marrë për Kosovë, babi ka qenë oficer, edhe ishte ku e luftë, natyresht edhe, për më thot babi tha, Nora tha, pëse s'pe këno një kangë, pëse s'pe bë një kangë për luftën, thash po babi, thash është ku e luftë, është gjendje jashtë zakonshme, thash qysh me mranë menë mu me kënu, thash Kosova po digjet, thash mu po mbjen menë me kënu, pash kështu tekstualisht i kom thonë. Tha nuk është ashtu qysh po thotë ti, tha se edhe artisti në njërën e vetë e japë kontributin e vetë. Tha nëse dikujt i takon me këndu një kangë me motive patriotike e që do t'ishte si frymëzim për luftëtarët cilit futën në Kosovë me dhonë njëta për Kosovën, tha pikrisht duesh ti me bo këtë punë. Tha se dhe je drenicës, po më thotë kështu je e vendit, tha po duesh me bo. Mandej s'ka shku një muj babim vdicë edhe une vendosa me lonë muziken. E lash, tash unë e ma asë njerë njëtë më këndoj, dhe në atë ko vishin me pa shumë meqë, shumë kolegë, shumë kujtojt, ka qenë momenti kër ka ardhë Avni Mula dhe Agim Doqin në shpe, dhe isha keqë, e kisha një gjendje trompë, si qike se kam qenë shumë e lidhë me babin, dhe Agimi insistoj ke Leonor du, se mami, i thot, Agim të lutën, thot, mere me të mirë, qike, në thot, se nuk është mirë, thot, edhe po më dhime, thot, edhe ka, po kalon një krizë, edhe po më afrohet mami, po më thot, Nora, thot, apo të kujtojnë fjallët e babit që atë ka thonë, se dikush duhet me kënu,
fakt edhe me pas një qëllim caktum për një diçka duash ti. Edhe ajo më ka rikthy. E kjo më kujtohet shumë, kjo më bjen mend gjithmonë edhe nëse në herë du me lanë muziken gjithmonë them, babi më ka thonë që nëse duhet, dikush duash ti edhe adin kështu kur mërzitëm në një herë dhe thëm jo, unë nuk e lo. Me i ndodh dikujt. E kështu që ai ka qenë momenti që unë një më rikthy se për ndryshe nuk e besoj që do të kisha këndu mas rastit babit asnjëherë. Mirë shumë që ke vazhdu, edhe vazhdo edhe ma tutje, kështu që shpesoj që nuk i ke rapishman edhe di që ju. Kitë falja pri mami temë, sigurisht. Ka shumë për pos pytjeve, ka shumë edhe komente, po duke shumë bukur, për shëndetje për Leonorën, s'kom pytjeve, shdu me thonë që jema e mira, e kështu. Ma ndej një pytje, thot, atë ka shku mendja me bunda një koncert për vjetori në Skënderaj. Për shembull për vjetorin e karrierës Leonorës me bënda një koncert aty. I shkon mirë, ide shumë e mirë. Nuk është që se më ka shku mendja, po për me dash me realizu një koncert, për masa veç fare do të dëshiroja une, është kogja shumë e kushtushme. Gjithqysh që duhet me pas në i form finansimi, qoftë sponsorimit, në i kompanijet madhe, së diqka, po sigurisht nështë adhe me përkrajin e komunës. Nëse donë me realizu një koncert të atyre për masave. Nuk është që se më ka shku mendja, po që do të kemë shumë parasysh. Sigurisht që jo veç në Skënderaj, po qef kishim pas krejtë qytetarët e qyteteve tjera të Kosovës. Pa i tash ku të mftojnë, po shkoj. Përbujmë krejtë nëse cilin përvjetor. Po do këtë shumë bukur, a hanë Leonora fruta dite, që shfarë pytja? Po, mërë që shto. Okej. Po, mëj me thonë diqka se. Pat, pëse shka? Jo, më rranë nërmen diqka. Më rranë nërmen, po them kështu publikisht mirë, se edhe pak po bëjsh a ka, po është realitet. Pra, nuk e dija, dhuna me thonë. Kom qenë shumë e re, edhe po e them kështë për herë të parë, po e them, hajtë s'ka dipje, nuk po përmendi emrin e personit. Shumë e rikom qenë, edhe isha në hapat e mi të parë të karjeres, po mendoj kisha bo disa kongë, dhe po lidoj një këngëtar tonin, ko gja me emër, edhe kishë do një intervjistë dhe po e pysin, po thojnë, cili është ushqimi juaj i preferuar, edhe kishë krujt aty karkalecat. Edhe unë e thashtë, qka janë karkalecat? Unë e disha si skampi, a dy në kështu, po se disha që janë karkalecat, isha shumë e re, nështa, se disha që është karkalecat, edhe po ju po ledzoj, a dy në dhe po shua, po pys njerës, po dalin që janë skampi, janë fruta detit, ash, kështu ursime detit, edhe, thash po mirë, bre, thash asë po bënë me thonë për hapën, për qenë flia, a dy kusht tjetër, a dy qka, ma ndej, gjithmonë e për intervjisa, asarëm kam pytë, cilë është ushqimi ju t'i preferun, gjithmonë kam thonë për peqi, edhe ka me për peqi, ushqimi jam i preferun. Unë i hafë frutat e detit, po ushqime tradicionale për mu janë pak rasë ushme. Pak se që të me... Me arës të ame. Hajde, me arës të ame. Tash më nga punë me hongër diqka. Me i përpec, bëla. Adin që e paramenesha vetën të hi e të urdzu me karik, thash, adin, u kujdesa shumë e mora një matë vogë, nuk e mora të timet të maja. Dhe mirë se irë dhe unë kurkes aty të ishta me thirë, po se desha ku me tullë. Se desha ku me ma zhjetë zhjetën. Te i që është pëshkan, apo të pëlqen? Po, më pëlqen shumë bisira dhe muhabetit, po më interesej. Masi veqe me ndova këtë pjesën të mdojtë diqka të hinë skena, të ka ndodhë në e në skenu se diku në emision diqka që të ka bërë shumë e qeshu se dhe me kajtë. Pre visar, po, ka pas, për shamo, me kajtë këm kajtë shpesh, ajo është e pa diskutushme, sidomaj sa dojtë sa dhe mdojtë, se këndoj ka nga nga vritët pa fajsia, unë e kajtë. Kajtë. E kitë njëjtën emocion? E kam të njëjtën emocion, gjithmonë. Po, aje që ka shumë rëndësi që une, nështë apë e them edhe për herë të parë, para publikut, sa herë, kom dalë në skenë, une asë njëre pa nëj lutje kështu s'kom dalë. Si? Asë njëre njëti, kom ato lutje të mija, mas pari me bismila, kështu mandej ato lutje që i kom une, edhe dalë në skenë edhe s'kom pas kur asë një problem. Asë njëre. Okej, dhe më thonë... Sa mirë me pas... Si ndërdije të ndër, mës me... E kom nevojshme, do mës doshme, po për qa do që bëj? Besimin zot, me ndoj që njerës t'i bën me qenë matë mirë. Definitivisht, edhe më pajtuna shumë e Leonora në këtë rast. A kinda një pytje për ta?
Po. Tjetër. E kam dhe një pyetje. A ka shkruar diçka? Jo. A ndodh shumë shpesh mi thyej ekranin e telefonit? Shumë shpesh. Ai din çem unë më pa çfarë gjendje të marrshme është? Se deri sa të afrojmë. Jo, jo, do të më fokusoj gjithsesi se kjo është merr. Tash thonë njerëz ta doni ta vlen një tinë, ka nevojë se më thjet apo. Vini edhe dhurata me ne. Jo, se kom druse. Pe pra të shtoshim. Jo, e di që më thjet prap. A ka ndodhur të bunaj fotografi të tregom drejt atë njerëz jo, prej çantës? Jo, jo, fotografi un tepër pak bëj fotografi, selfie visuar edhe që nuk di me bo. Po, ka fun. Po ne ma. Po, po. S'din që shme dal, më ke thona, po. S'din që shme dal. Nuk e di, nuk e di që shme bo poza për një me akon. E kështu të frontal? Pa, i muno, na di qysh, unë ka njerë thëm shumë mirë dal në kamerë, qysh... Po ti ke bo dhe photoshooting? Qysh jam unë, po i photoshooting, po adin sa problem është me bo photoshooting me mu. Hajde të provojmë bërë një selfie. Hajde të bashkë. Ma shiro, s'di. A një auto selfie të kështu? Po dhe që të kryt pak ma onë. Pret, e si lëndu. E kjo shumë i madhë blerona. Kjo si televizor. A një ajtë me tonde, më sa shmë të pa. Nuk di. Po, mirë për dëshë, valla. E pasi, me siguri e ki për më, kur të të kushalli e bura një selfie, për mi x të otës, atër, ja, nuk di, a? Pa, pa, shë, zotin, zdi, a ke pa sa pak selfie ta më në Instagram. Po, e për shë, e për shë për doge? Në lutë, në lutë. Edhe ju ka dri dora. Edhe ju ka dri dora, po s'ko fajt që... Ne, se për të durëm pak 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 telefone. Se digjit këto mesajës që po më vinë, mami jam së shtu më shkru. Mami s'po të shkruan? Jo, se edhe jemi drejt për drejt me ditë edhe publiku kështo. Ora 22:13 për ma qatë mu. Qashtu t'i kemi këtë? Shkruj mami t'u ja e t'u po adha, a ki noj komenta. Po që a i tha t'je mirë është. Për extension, vete, si pëlqen, në do gjusë që nuk i pëlqen extension, si kështë të me i përdora, ka? A e din që është një farë, ka njëherë një farë nevoje me i përdorë, se e donë me ndryshu pamjen edhe donë me qenë me flok gjata, kështu, po mu për një men nuk më pëlqen, nuk më pëlqen. Më kujtohet një rast, ka kokë. Jo, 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 edhe ashtu ne për koncerte, unë s'kudzoj shumë e eksperimentu se koncert është si koncert, je drejt për drejt me publikun, e video të janë diçka tjetër. Pa. Aty edhe me të ra, e në gjithë për rast. E nëllë e në gjithë. Për rase? Unë kujtohet një rast, kur i bleva për herë të pare kështen, shumë, unë faktikisht i kisha flokët e mija shumë gjata, nuk i di që ka më deshtën, edhe i blejta dhe i kom vënu, tash për nëj klepa diçka, edhe i kom marrë të shpia dhe i kom mjek i kom lonë me një ven. I vlau, jam, a ju së ka ditë qka jënë këto, qka bujnë femnat me flok. Edhe i kishtë thonë mami, qa ka bo mëra jo, i ka prej flok të qa ka bo, a pëtën. U më thotë, për një mamin të më tregu, të ashtu e transmitu qa i ka thonë, jo, djali, jam po këto krejt falc. Falc, qërpiku, falc, floku, krejt falc. Mirë që s'ti ka gjujt krejt. Unë e kom histori me gjysh jam i ka gjujt një shtë të një falc, si kom pa kur mo. Që pas ke pas fat. Që si ke zhujt. Që të unora të umenuaj, sa shtë mirë di s'ka e mama. Ka bumbra e kështu të. E ka lunë karat në tavëllin dikon, t'u i po. Në e koment, ma interesant që ke marrë kote funde, kështë, pidi kujna. Kutë këqyri. Atem, a jemi le du komentet kër të shkrujnë në Instagram? Që komentit të du ateta për thëtë, Morea, për shkrujnë prej telefonit blertës. Edhe unë dua shumë qika e me. Komente, a din që shumë, marë komente natyrave të ndryshme, si e si gjithë, po se cili prej tyre e ka atë veçantine vetë, nështë asë muna krejtve mja u këthy, po në zemrën teme, jënë gjitha të këthyme, po themë kështu. Se po filova mja këthy njënit, a i tjetëri mundët me thonë, s'ma këthej mu, i dhënohet, po se cili e ka atë atë veqërin e vetë, atë mënyrën e shprejës të ati respektit ose dashnis kundrejt meje. Kështu që më bën mëni shumë mirë, shumë happy. Këto komentet ose shkrimet që buhen në përjetët sociale, din me që ka njerë pozitive, ka njerë edhe
fatke të cishtë banale, se në gjithë kosh mundet me hime qeli. Ka dhe njëri që është shumë nervaz dhe henë momentin e pore shanë. Nështë nervaz me politike dhe henë YouTube të klipet e bërë një komenta. Pe politike zë ajo qka nga eksperienca më kam su gjithë qka, po menoj, edhe në këtë drejtje më kam su shumë qka. E kam kuptu që na shqiptarte kemi frigë me thonë tjetrit parasyve, ato që s'na pëlqen ose s'na pëlqen, ose një shkaj, një kritik. Edhe gjithmonë gjejmë një mënyrë të mësheft me bo atë kritiken ose mos pëlqimin. Gjithmonë fshihemi pas një profili të rajshëm, ose gjejmë një rrugë tjetër, po jo me emrin tonë realas një herë. Ka ndodhë, kur kam qenë në festival në Shqipëri, festival i fundit në Kangër Magjike, ku kam qenë une, ku kam konkuru dhe kam marrë një qmim, ma di kam qenë pretendente për të fitu qmimin e parë, po mandej u përhapën fjallë që jo Leonora e ka bo një kongë, shto jo pëngjohem një kongë tjetër, bla, bla, bla. Edhe aty me ullëmtime që na kemi bo, kemi kuptu që njerëzit që i kanë shpif ato dhe në fut në rjetët sociale kanë propagandu, jo njerëz që na e dim kush janë. Që është e mira, do me thonë, sot ke mundësi me i gjetë kushën ata njerëzit që propagandojnë, ose flasin, bojnë shpifje kështu të kota që në shumë banale. Se mos pëlqimi është këti që ka në regu, se nuk do me thonë... Atë ka befasu kure ke kuptu? Jo, s'më ka befasu, ja, s'pak s'më ka befasu. E ke pritë, do me thonë? Jo, se kom pritë, se... Jo, që është e preshme, për ndështa prej persone që pas ka ndodhë, nuk është diçka befasishme. Jo. Ke? Sartë, përshë që po shkruin vazhdimesht, po si di. Po pysin për një surpriz në Kijev, po thot një album, diçka me foto, diçka. Kijev? Në Kijev, fotografisti, një fotografist që ta ka bu një album me foto tua, me Shqiponjen. Me siguri merë dhurata shumë. Po, valla, mire, ka merë dhurata. Po, po, bile, jo një album, po plët albume, kështu një kalablak albumesh, për mi vendos fotët e mija, edhe konë shumë i bukur edhe unë e falenderoj shumë, se tash sigurisht se njofë edhe kom harru ose diqka, po për atë ku ka qenë kështu senzacion, albumi me fotografit e mija, ka qenë shumë interesant. Leonor, patë shumë pytje në Instagram edhe në Viber edhe në WhatsApp që po vinë, për posturet muzikës edhe për çka do tjetër që ju interesoj, disa i bom, disa nuk patëm ko, po patë edhe shumë pytje kure ki njetë mu martu, Leonora mes dashuriz dhe karierës, mashkulli ideal Leonorës, e shumë pytje. Ideale, s'ka kuzhe, ideale. Një jetëm private. Që që kështë komentu se mu përgjigjë, s'pë di, a me të më përgjigjë, shumë pytje në një vend. Shumë përgjigjë është në gjithë. Dhe qështë problem. Po edhe di që Kiqef, po mëne jo që Kiqef, po është një princip i ote me qenë pak me jetën private, ma e rezervu. Pa e private, është private. Me bilezip se s'vendrojnë për bëjmë publike, po private. Mi bëti publike. Kërë kam nërmen, mu martu, po... Unë e gjithmonë them kërë ka shkru zote, po du të mja bo dhe hyzmetin, po... E i tu ja bo e si. Ti që tash i e tregu ma rezikshme se krita ta qka t'kan shkru, se svedi që t'kan shkru. Oke, paj. Paj, unë jëmë mosh madhore, unë e kam jetën time natyresht private, po që letë mbetit private përseri. Kur t'vina emision tjetër, flasim. Të du që i morë në burra? Po jo mërë që ka nevoj me dalë burin e për televizion. Ma gje s'ka nevoj me qenë burja s'me na gjerë. A unë nuk i kuptoj shpesher burat e këngëtareve që përzien shumë kështë në profesionin e grave. Nda është amë dhe të më falim, po se di. Du me thonë nuk e shesh shumë të nevojshme me qenë pa tjetër i rrethit tonë ose i profesionit tonë. Jo, s'është, nuk është të thani, jo. Se ka shumë tijtë që mendoj që është ma e letë, ju të kuptonë ma shumë që fëse mirët me muzikën, ju vjenë... Në është ashtë ma e letë, se kur je të mendoj profileve të ngjajshme, është nështë ta pak ma e letë, po nëse ti e hasë personin e duhur, atëre... Ndash mjak, ndash këngëto e mjetët. Jo, jo, jo. Kërës është njerës, të kuptan, pa djallë. Po, mirë, po, po. Jo, veqëm qa pas qef me pa Leonorën, fustan të barë. Paj,
Se di pse se kam paramendu kur vetën me fustan bardh, nuk e di. Unë e kam gjiru një sketch humoristik me stupcat para shumë kohë dhe shumë shpesh mediat e kanë shfrytzuar fotografi u martu Leonora, u martu Leonora. Edhe diçka ma kanë qitë edhe prej hujit, krejtë edhe atë fustanin e bardh dhe se di. Interesante, këtë famat e kanë atë ondrën që mendu në vetën fustan bardh dhe që shë këshin mendu vendin e... Nëjse, unë e prapë përmë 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 përmë. Për njësës për vetës. Ok, për njësës. Mos për njësës për vetës të. Zdi, nuk e di. Në shtalë, kërim kërë me vogëllë, kom e nuk po kom harru. Se di, jo shumë, për një men nuk kom e ndu shumë kurën që drejtë. Ma mirë është gjithmonë mi Alona saj spontanitetë, gjithmonë është ma mirë. Si sa me planifiku, ma ndi me dalë krejt diçka ndryshe. Edhe diçka, koncertin është ta ma i madhë, ose koncertin që t'ka emocionu mas shumë ti? A kështë veçmën e koncert, në është ta në tërë vite që... Ka qenë koncerti i cili është majtë me një herë pas hyrjes e NATO-s në Kosovë, pas shlirimit Kosovës është majtë në stadion, ku kanë qenë sigurisht një anë 100.000 veta, se ka qenë për pëllot me njerës, ka qenë njerës sa kanë shumë. Edhe më kujtot kërë e këmë këndu kangën a vritit pa fajsia, krejt masa e këndojshin. Unë nuk ndëgjojsh ato e këndu kongë, se në atë kohë s'ka pas edhe zërem të mirë. Unë ndëgjoj ke krejt masa, ka qenë koncerti që nuk përsëritet asë njëherë edhe probleme për jetu atë koncert. Që në ndjenja, sigurisht në ndjenja ma emocionu se në i herë. Po, ka qenë edhe entuziasmi, ajo për juda, koha, vet, ato hjeka, po them që i kemi pas, edhe njerëzit, në shtaush, ka qenë edhe nuk e di një farë, po tham isha alla kur se provojmë atë ko, po që për mu ka qenë një koncert i jashtë zakonshme. E dashur, ora është 22:22. Që i bjen? Që i bjen... Shpit e shpia? Ju shpit e shpia, po që të shpit ka kalu koas që sa kur më tregun kolegë prej regjisë e kuptova që për një me shumë shpit shkoj kjo pjesa e parë. Unë u knaqa, për shpesej që edhe shikusit jo në knaq. Ndo është ta jo me ejtë. Jo, është të ndrim. Po ndrim, vishë pëndrojmë ta vëllinë. Falimderit shumë që ishe sonte, shumë knaqësi me të pasë. Falimderit shumë, nështë ta po e them, kështu për herë të parë është intervista ime ma e shlirëshme që kom pasë në jere. Une di me qenë kogja rezervune kështu jo, pëse jom njetën e përdiqme se në faktikisht në jetën reale, jom si krejt tjertë, po vetë mediumet, vetë televizionin, naturisht e të kufizon prej shumë qëka. Du të me pas kujdes edhe në të shprejnë, në të foljnë edhe në qëndrim edhe diqka. Tek e fundit ti je një pas shqyrë për disa njerës që të shohin. Po që sot kom qenë shumë e lirëshme me juve, nështë ta dhe ju ma kriju të atë farë atmosferën, qysh për para emisionit që me pas këtë farë lirëshmëri edhe me ndoha me juve diçka që nështë ta s'kom do asë njëherë. Vesë Bleron nuk i kësha largu, vesë edhe një pyqje kështë të më rëndan. Herën e kalu me, kërë kemi pas, kërë s'kom pas në intervjës, kemi full për komtarën, ka qenë një loj, kërë fitaj, këndër nuk e di. Nëjse, s'ka rëndë si për Majlinda Kelimandën, a e ke po ditë momentin kërru e ka fitu? O, se kom po. Nuk e ke po? Nuk, a dim se kom po, se kom qenë Shqipëri, ka ra qatë shumë shi, ka po qatë shumë bubulima, nuk nga punoj ke televizorit. Krejt shpia o qumë na të provu me regullu televizion nuk bëjke. Për nej, se është një moment? E kom po në për media, një moment i është zakonëshëm, a është moment që së përseritet, një moment historik për Kosovën, unë e Majlindës, Majlinda nuk është e pejës, realisht, Majlinda është e krejt shqiptarve, ku do që janë. Ajo e përfacan këtë rasë edhe Shqiprin, pasi edhe Shqipria ka sa vite edhe nuk fiton një medalje tartë në Olimpiadë, kështu që është Faleminderit shumë edhe njëherë dhe për fjallë që i the, është shumë knaci me ndëgju fjallë prej misafirit, e si do mos një misafirë shumë kanë shmesit e. Unë i falenderoj juve shumë, televizion 21, i falenderoj të gjithë shikuesit ku do që janë, së televizion 21 ndiqet gjithë andej ku ka shqiptar, gjithë ata fansa ose adhurus të mitë që më ndjekin vazhdimisht dhe pëlqenjë, kanë këtë e mija, i falenderoj të gjithë bashkëmëntorët e mi, në këtë rasë më duhet me përmen Alfred Sullën dhe Endrit Mumajesin, mos të mbesin më borç për kongën cilën e promovum, dhe u pafshim ma shpesh kështu në këto naja. Kismet, pikresh me këtë kongë, po e përmbyllim edhe këtë pjesë të bisedës, me diamantin tonë. Diamantin, dhe Leonora Jakupe.